A jeni ndjerë ndonjëherë sikur jeni destinuar për diçka më të madhe, se nuk po e shfrytëzoni më së shumti kohën tuaj këtu? Nuk je vetëm. Shumica prej nesh kanë dëshirë për diçka më të madhe dhe për më të mirë në jetën e tij, rrjedh nga fakti që jemi qenie njerëzore. Dhe nëse shenjat e mposhtme ju përshkruajnë, ka një shans të mirë që të keni gjëra të mëdha për të prirur në të ardhmen tuaj. 1. Nuk jeni të frikësuar për të ndërmarrë riske. Udhëheqësit e mëdhej dhe mendimtarët përqafojnë dështimin dhe mësojnë nga gabimet e tyre. Është një e vërtet mizore, por nëse nuk merrni përsi për rrisje në jetë, kur nuk do të arrini lartësitë e duhura. Mendjet tona luajnë lojra me ne, për këtë arsye, është e rëndësishme që ju të disiplinoni mendjen tuaj për të kuptuar që ju nuk mund të bëni çdo gjë, dhe se frika është një mendim i thjesht i cili duhet të jetë inekzistent. 2. Ju jeni një optimist i vërtet. A jeni i mbushur me shpresë dhe optimizëm për të ardhmen? Njerëzit që janë të destinuar për diçka të madhe janë gjithmonë shumë optimist. Zgjidhni të shikoni anën e ndriçuar dhe ta shihni gotën gjysmë të mbushur, sepse, siç të gjithë thonë, gjithçka është energji dhe ju do të merrni atë që mendoni. 3. Ju jeni në gjendje të përqendroni përpjekjet tuaja në idetë tuaja më të mira. Nëse mendoni se jeni të destinuar për gjëra më të mëdha, vlerësoni se me cilat ide shpenzoni më shumë kohë. Nëse e shihni se po humbisni kohë për detyra të vogla që nuk ju çojnë askund, bëjini vetes një pyetje të rëndësishme. A do më çoj kjo më afër gjetjes së qëllimit tim? 4. Ju dini si të ndërtoni marrëdhënie të shkëlqyera. Marrëdhëniet janë shenja dalluese jetesës njerëzore. Ndërsa shkon tënia e vjetër, asnjë njeri nuk është një ishull pavarësisht sa i mbyllur në vetvete mund të jetë ai. Marrëdhëniet që ndërtoni me njerëzit e tjerë është pjesa më e rëndësishme e stimulimit të madhështisë suaj. Mos harroni se rjeti juaj është vlera juaj neto. 5. Mos ndaloni kurs të mësuari. Një diplom është vetëm një përqindje vogël e njohurive. Nuk mund të dini kur gjithçka. Thënë kjo, është e rëndësishme të dini se njerëzit e destinuar për madhështi nuk ndalen së mësuari. Ju mund të mësoni praktikisht gjithçka pa një diplom, nëse keni uri për njohuri. Gjithçka që dini do të jetë në përdorim një ditë. 6. Nuk jeni të lidhur me gjëra materiale. Aftësia juaj për të shkëputur veten nga gjërat materiale në një botë ku të gjithë duan të tregojnë Rolexet e tyre dhe BMW-në e fundit, tregon farat e madhështisë që ju posedoni. Në rregull, ju i keni ndërtuar një sauna në shtëpinë tuaj, por humbja nuk do të thotë se jeta do të jetë e mërzitshme. Ju nuk jeni objektet që zotëroni. 7. Dëshironi të jeni bosi vetvetes. Ju jeni një punonjës besnik dhe produktiv në rrjedhën më të madhe të përmbushjes së vlerave themelore të kompanisë suaj. Sidoqoftë, kjo nuk ju ka stopuar ju që të ndiqni interesat dhe ambicjet tuaja në jetë. Të njëjtën sasi energjie që jepni punës dhe punëdhënësit, ju gjithashtu u jepni pasioneve dhe ambicieve tuaja. 8. Ju e dini që ndryshimi është në dorën tuaj. Shumë besojnë se njerëzit dhe bota ku jetojmë nuk mund të ndryshohet, se të gjithë jemi disi të përthyer nga kush jemi. Kjo është thelbësisht e pasaktë. Nëse kuptoni që ndryshimi është në duart tuaja, kjo është një shenjë shëndetshme që ju jeni destinuar për madhështi, sepse kuptoni që i keni duart tuaja në timon. Nëse besoni se i keni gjërat nën kontroll, mund të bëni një ndryshim jo vetëm në jetën tuaj, por dhe në jetën e të tjerëve. 9. Nuk shqetësoheni për dobësitë tuaja. Duke u rritur, ne na kanë mësuar të përqendrohemi në gjërat në të cilat ne jemi kaq në vend të përmirësojmë dhe forcojmë, gjërat për të cilat jemi mirë. Siç Gary Vaynerchuk tha, përqendrohuni në pikat tuaja të forta dhe mos u shqetësoni as pak për gjërat që ju shpifin. Nëse mendoni se keni ndonjë nga këto karakteristika, dijeni që jeni destinuar të bëni gjëra të mëdha. Dhe nëse nuk jeni ende të sigurt, ju lutem përshkroni përsëri pikat më lart me mendjen tuaj se jeni i shkëlqyeshëm dhe jeni të lindur për madhështi, se cili nga ju është i mrekullueshëm.